Ministri i Brendshëm Sandor Leshaj prezantoi forcat Shqiponia në Dibër, e cila do të shërbejë si strukturë shtesë rendi dhe sigurisë. Në këtë prezantim ishin të pranishëm kryetari i Bashkisë Dibër Gjonisi Meraj, prefekti i Qarku Dibër Nezbedin Shehu dhe drejtues të tjerë të institucioneve të qeverisjes vendore. Leshaj në fjalën e tij vlersoi Qarkun e Dibrës me parametra optimale sa i përket ngjarjeve kriminale, duke shtuar se në vendet që ka mend s'ka zonë. Ministri Leshaj e tha se djemë dhe vajza që përbën këtë strukturë policore janë përzjetur mes 2500 kandidatëve në të gjithë vendin. A i shtoi se bashkëpunimi me qytetarin do të letëson të punën e uniformave blu. Fakti që Dibra ka sot parametra optimal të sigurisë, që nuk ka ngjarje të rënda, që nuk ka vrasje, që nuk ka krime të rënda që shqetësojnë opinionin publik, është një fakt që të bën ndihesh mirë, dhe është një fakt i natyrshëm për Dibrën, se në fakt Dibra njihet si vend i mendjes, dhe aty ku është mendje nuk ka vend dhuna, ose e kundërta, ku është dhuna, s'është mendje, dhe fakti që këtu ka s'ka dhunë do të thotë që po, këtu ka mend, dhe për këtë jemi gjithë krenar dhe të kënaqur, dhe me këtë rast i përgëzoj të gjithë ata që kanë kontribuar në këtë situatë. Së pari janë qytetarët, sigurisht. Asgjë s'mund bëj as policia, as institucionet, në qoftë se qytetarët nuk bëjnë ato detyrën e tyre. Fakti që qytetarët kanë bërë detyrën e tyre do thotë që kanë mundësuar që edhe institucionet pastaj të bëhen pjesë e këtij suksesi i cili i dedikohet qytetarëve të Dibrës. Kjo strukturë është mbështetur mbi djem dhe vajza të rinj që janë rekrutuar nga universitetet e vendit, nga studentë ekselencës, të cilët pasi e kanë mbaruar universitetin me rezultate shumë të larta, janë bërë pjesë e policisë shtetit, kanë bërë arsimimin për katës për oficerët policisë kriminale dhe tashmë kanë filluar të kryejnë detyrën në këtë fush shumë të re të luftës kundër krimit, por është edhe një nga fushat më të rëndësishme ku synohet të arrihet një sukses i dorës parë. 500 veta që kemi marrë nga 2500 kandidatë që kanë konkurruar vjet në Tiranë, kështu që është bërë, janë përzgjedhur me dorë, si thua, një nga një, si të jenë më të mirë, janë trajnuar mirë dhe do vazhdojnë të trajnohen për ditë. Urojmë që ju të keni sa më pak punë operacionale dhe pjesën më të madhe të kohës ditore ta kaloni në trajnim, në arsimim, në komunikim me qytetarët dhe sa më pak të bie puna për të angazhuar realisht në operacione dhe sa më mirë të bëni komunikimin me qytetarët, sa më mirë të bëni kualifikimin e trajnimit, aq më pak do të jetë nevoja që të angazhoni realisht në operacione policore. Tashmë struktura e re Shqiponia do të jetë pozicionuar pranë drejtorisë vendore të policisë Dibër, si dhe do të përdoret në operacionet policore brenda këtij qarku.